Atër të mitingu të poezis, është mbajtur tribun me temën figura Skënderbeut në letërsi. Historiani i njohur Jusuf Buxhobi, figurën e Skënderbeut e ka ndërlidhur me veprën e shkrimtarit Naim Frashëri, duke përmendur edhe dy data të rëndësishme. Para 118 vite, vdiq poeti i madh Naim, me 20 tetor vitit 1900. Poshtë, është një jubile tjetër. Sipas Naimit, si dhe rreth konceptit të tij për Skënderbeun. Dhe për nga ime ishte ai si dhe gjithë me për ndërin e më të mirës me ata që e ngritë Aleksandri Madh e më ndër pjellë. A ishte një mërëtni botnore. Tre dhe për nga ime historie Skënderbeut, por dhe të dëshirë për të shqipër. Për heroi, kontar Gjergj Kastriotin Skënderbeun si figurë qendrore e kohës në Evropë, është mjetë të gjërë dhe daton qysh në gjallje të ti dhe vazhdo në dhe sot i kësa vite pëtuese në përmasa për kontinentale. Nga historiani Jusuf Buxhobi u thasë në prak të 550 vjetorit të vdekjes të Gjergj për bota shqiptare.